Lambja Film dhe Qendra Kinematografike e Kosovës shfaqin filmin më tri të krem kryeziut, Kodi jetës. Ku ke djalë? Malë, a? Vamo, vamo! Kodi jetës është film mbi fatin e një shqiptari i cili gjatë luftës së fundit për lirinë të Kosovës shpëtoi gjallë nga pushkatimi. Kodi jetës është odisee e shqiptarit në kërkim të familjarëve të tij. Në këtë rrugëtim drejt shpresës, dritës dhe lirisë, shqiptari i Kosovës takon dhe bashkëvojtës të tjerë me cilët do të ndajë dhëmbjen. Kodi jetës është film në mbrojtjet njerëzores. NATO, NATO, jebem ti Ameriçku mater! Liria është ëndër e çdo robi. Edhe ne ishim rob, po nuk jemi më. Na po luftojmë që këtë ëndër ta bëjmë realitet. Në rolet kryesore paraqiten Gjevat Çorraj, Bubulina Lajçi, Qun Lajçi, Fatime Sefaj, Ilir Tafa dhe 25 aktorë të tjerë që pasqyrojnë besnikrisht dhëmbjen, luftën, egzodin biblik drejt fitores. Kodi i jetës, The Code of Life. Në Prishtinë, premiera e filmit Kodi i jetës. Nga 17 mars në kinema ABC, filmi shfaqet në të gjitha terminet. Kodi i jetës.